Poeti dhe tekstshkruesi i qindra këngëve Agim Dorçi është përcjellur në banesën e fundit këtë të martë. Ai u nda nga jeta të hënën pas dy ditësh i shtruar në spital pas një hemoragjie cerebrale. Bashkëshortja dhe motra vlerësoi njeriu dhe poetin që e ndan me publikun. Kur jemi lidhur bashk, unë jam martesa e dytë, kam qenë ëndra e tij, është e shkruar gjithkohë, 18 vjeç më ka propozuar, s'kam pranuar. Dhe më pyeti pse s'pranove atëre, se jemi bashku mas 39 vjetë, i thash se e para më the, në qovë se do me bo qef, martohu me mu, e dyta fole gegnisht, të dyja edhe qefi dhe edhe fjala gege ishte pushkatuar, i kam thënë. A Gimi s'është jemi dhe s'ka përqënimi, ka përqënimi gjithë shqiptarve. Gimi është pjesa e memorjes, të poezisë, të historisë, e të dashurisë për kombin, a i nuk është vetëm vllajim, por është pjesa më e bukur që unë jetova. Homazhet për të mbajtën në një shtëpi funerale, për çka reagimet që janë të shumta, pse asnjë institucion shtetëror nuk hapi dyert për nderimin e tij. Familjarët kanë rezerva sa i takon trajtimit që poeti pati nga shteti. Një mjeshtër i madh si Agim Dorçi, që fjalën e lirë kishte kurrë fjalën e shpirtit të vet, jo atë të shkruajturën, nuk arriti të marri pensionin që i ka takuar që prej 11 vitesh, sepse ishte Agim Dorçi. Dhe fjalën e lirë e vrasin. Për mua Agimi është bërë vrasje politike. Nuk është se na u ofrua ndonjë, por unë mendoj që Gimi është shumë i kënaqur, sepse Agimi ishte i dashurisë së popullit, edhe nuk ishte njeriu i që donte dashurinë institucionale. Miqtë artistë që erdhën ta nderojnë qenë të shumtë. Në vlerësimet e tyre ata vunë në dukje mesazhet e poezive të tij. Po sidomos për mua është një humbje shumë e madhe, sepse unë sot kam humbur një mik të vërtet, një bashkëpunëtor për një periudhë më së 25 vjeçare. Agim Dorçi i ka dhëruar publikut shqiptar dhe mbar shqiptar me këngët e tij, tekstet e tij që i ka kushtuar Kosovës. Ato bën një epokë, ato dhanë një emocion të jashtëzakonshëm në vitet 1998-1999. Unë besoj që të gjithë ne humbëm një, jo thjesht një poet të madh, po një njeri krejt të veçantë si karakter, me sinqeritetin e natyrës së tij, me mënyrën se si i thoshte të vërtetat e tij sigurisht. Dorçi u shua në moshën 76 vjeçare dhe do të prehet në Tufin. Ai lë pas një trashëgimi të pasur artistike.